a është e njëjtë ajo motër muslimane e cila sot mbulohet, e cila sot vendon hijabin, e cila sot djersohet, e cila sot kancet, mirë po, qëndron e mbuluar për hirë të Allahut Azza wa Xhel, për ta pas flat dhe freskët një ditë kur do dalin para Allahut. A është kjo e barabart me atë e cila del la kuriq, me atë e cila dhët valajnë këtë kohë, smuj me vnushami, valajnë këtë vend në ku jetojmë në mesin e Evropës, valajnë këtë shekull në ku jemi, hala më mbulu, vala une smuj më mbulu, a është kjo e barabart me atë e cila i përngjan Haxherit alayhis salam, nonës Ismailit alayhis salam, bashkortes Ibrahimit alayhis salam, të cilën e mori Ibrahimi, buri i saj, dhe udhëtuan prej Palestine dhe shkuan në Mekke, e cila ende ishte shkretir, vetëm dhe, vetëm zall, vetëm plur, as një njeri, as uj, as buk, as shoqëri, as askënd. Kur shkuan në atë vend, tha Ibrahimi a.s. oj Haxher, ti bashk me djalin tanë të vogël, Ismailin, këtu kime qëndru, ndërsa unë do të kthehem brapa. Ibrahimi a.s. do të kthehet në vendin e ti. Haxheri vetë, vetëm një grua, vetëm me fëmijën e saj të vogël, ti ri këtu, qëndron shkretir. A subhanallah, para mendon neve me na thonë sot, jo grave, mos flasim për gratë, purave, me thonë ty sot ti shko dhe rinë shkretir, nga të sholë, nga të gjitha anët e dunjas, ki vetëm shkretir, dhe nuk e ki as një shok, nuk e ki as një mbrojt, nuk e ki as një ndihmuz, nuk ki uj me pi, nuk ki buk me ngran, do të vjen nata, do të vjen reziku, e kështu me radhë, që ndrotin këtë vend. Tha Ibrahimi a.s. ti këtu kime qëndru. Haxheri, muslimanje e devotshme, muslimanje e ndershme, tha o Ibrahim, a Allahut ka urdhnu ne këtu me qëndru? Tha poj Haxher bashortja ime, Allahum ka urdhru. Tha Haxheri, nëse Allahut ka urdhru, ai nuk na humb asnjëherë. Qëndroj Haxheri, e qëj Allahu rizkun, e qëj Allahu ujin prej toke, i tiri nuk shteret asnjëherë, uj zemzem. E bani Allahu atë vend bekuar edhe të shejt, ku sot e vizitojnë miliona njerëz. Po me gjithate, a është kjo e cila e pason Haxherin, ajo e cila e pason Aishën, ajo e cila e pason Khatijën, ajo e cila i pason gratë e devotshme, me atë e cila nuk ka frikë Allahu Azza wa Xhel, a janë këto të barabarta? Nuk janë barabarta. A është e barabarta jo grua e cila sot mbulohet me gërmavat e shtëpis, ku shtëpia i bie mbi kokë, ndërsa ajo ka mbet mrenda dhe njerëz afrohen dhe ja zgjatin dorën që ta nxjerrin, ndërsa ajo thot pritni vetëm pak sa ta vëndoj hijabin, pritni, se s'muj me dal, unë ani se shtëpia kara, unë nuk muj me dal, me pa dikush trupin tim. A është kë e barabart me atë e cila del prej shtëpive tona, prej babës musliman, vllaut musliman, burit musliman, del vajza la kuriq, në mesin e muslimanve, a janë këto dyjat barabarta? A është e barabarta ajo e cila shikohet në pasqyrë një kod gjatë, që kur del prej shtëpije tjetë sa më e mbuluar, me atë e cila shikohet në pasqyrë një kod gjatë, që kur del në rrugë tjetë sa më tërhekse. A janë barabarta këto dyja? Nuk janë barabarta. Thotë Allahu Azza wa Xhel, e fe men kane mu'minen, kemen kene fasika, a janë të njëjtë, a i cili është mu'min, besimtari devotshëm, ma te i cili është fasik, gjunahqar, la jeste unë, nuk janë të barabartë Allahu, nuk janë të njëjtë Allahu Azza wa Xhel.